Pse nuk preferohet të visheni me ngjyrë të kuqe në një dasmë? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Të gjithë e dinë që në një dasmë nuk preferohet të vishesh në ngjyrë të bardhë, përveç nuses, por tani këtij rregulli është shtuar edhe një ngjyrë tjetër. Fjala është për ngjyrën e kuqe. Në podcastin The Unfiltered Bride, u diskutua sepse është më së miri që kjo gjë të shmanget në një dasmë. Kjo jo që është një rregull i shkruar, por propozohet se është mirë për të zbatuar nëse jeni të ftuar në ndonjë dasmë. Bashkëprezantuesja Georgie në podcastin The Unfiltered Bride deklaroi se e kuqja do të thotë se keni fjetur me dhëndrin. Është një përallë e grave të moshuara, por për mua nuk mendoj se do ta përjashtoja të kuqen si ngjyrë. Mendoj se varet nga veshja. Ndërkaq, drejtori i shkollës britanike të etikës, Philip Sykes, ka deklaruar se e kuqja është e bukur për të veshur dhe krijon një precedent për ta tejkaluar edhe nosen. Ekspertët e modës së kompanisë Karen Millen thanë se e kuqja është ngjyrë që bie në sy dhe të ftuarit automatikisht marrin vëmendjen nëse janë të veshur me këtë ngjyrë. Pos këtyre faktorëve, në disa dasma si ato kineze dhe indiane, nusja ka në veshje të saj elemente me ngjyrë të kuqe, që i bie edhe për këtë të keni kujdes nëse jeni të ftuar ndonjëherë në dasma të këtij lloji, shkruan miror.